Një grua është gjetur e vdekur në banesën e saj në qytetin e Durrësit. Ngjarja është regjistruar në lagjen numër 16 në qytetin Bregdetar. Nga këqyrja e paraprake e kufomës ka rezultuar se 83 vjeçaria Floresha Shkurti ka plagë në trup dhe disa gjurmë gjaku, por akoma nuk është saktësuar nëse janë shenja dhune apo shtrëzuar. E moshuara jetonte me nusën e djalit dhe me nipin e saj rreth 24 vjeç. Ka qenë ky i fundit që ka njoftuar policinë për vdekjen e gjyshes së tij, ndërsa është shoqëruar nga uniformat blu. Policia gjithashtu ka shoqëruar edhe nusën e djalit, e cila po merret në pyetje për rrethanat e ngjarjes. Trupi i të moshuarës është dërguar në morgun e spitalit të Durrësit dhe po i nënshtrohet ekspertizës mjekologjore për të saktësuar nëse plagët që janë në trupin e saj janë të shkaktuara nga dhuna apo si pasojë ndonjë rrëzimi të mundshëm. Ndërkohë edhe në kryeqytet është gjetur i pajet një burr i moshuar rreth 70 vjeç. I moshuari është gjetur i vdekur në bregun e liçenit artificial. Nga këqyra paraprake e trupit të moshuarit nuk ka konstatuar shenja dhune. Grupi hetimor ka mbërritur në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave dhe identifikimin e trupit të pajet.